Jasir Asani i kontares shqiptare është në studio me ne tani në Wake Up. Mirëmëngjes Jasir, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Bashkë njeriu i golave drithëruese kemi quajtur ne, sepse i till ka qenë edhe shumë prej jush, shumë prej nesh, kudo që kemi qenë, i kemi shijuar, kemi ndar momente shumë emocionuese bashkë, me thënë drejtën, edhe pse sot takohemi për herë të parë këtu në studio. Ne me ju, duke ju parë. Ne me ty, shqiptaria me ty, sepse kanë qenë golat e dur në momentet e dura dhe për më tepër me atë cilësi spektakli që kanë patur këta gola, ke hyrë menjëherë në zemrat e shumë kujt Jasir, edhe është shkrenësi që të kemi këtu. Si po ndihesh tani mbas këtij kualifikimi? Normal, të drejtën, jam më i lumtur në botë, sepse gjithë e kemi pritën që të kualifikohemi, sepse kemi pas një grup mirë atë. E kemi ditë që ditën e parë që do bëjmë një gjëra të mëdha. Sepse erdhi një staf i ri që dha një vullnet akoma shumë për me shku në Evropian, i bashkoj grupin, pa më pasi kush lune, kush ja. Nuk ishit skuadër favorite në këtë grup. Nuk ishme, sepse ishte pa. Shqiprin, po, nuk ishte, por ishte Çekia dhe Polonia favorite, por asë njerë në futbol nuk i dihet. Pa më pasi, ndeshën e fundi me ishit farave, nuk e parave me dhe kërkush se do ishme 0-0, por kjo është futbolin, ndodhi, ajer, nuk ke fatë edhe nuk ishe asë si ta përshgullin, por gjithësi. Jam njeri më i lumtur sepse njeri më i lumtur në botë. Me 7-8 ndeshje kam shkuar në Evropian. Absolutisht. Gjithsesi kombëtarja ka një performancë të shkëlqyer. Mos ndoshta është merit edhe e trajnerit kjo? Normal, trajneri është merita aty që bën çdo ditë stërvitje që shef çdo lojtar kush është në formë më të mirë. Çfarë frymë i ka sjell Silvinho grupit? Një frymë që aq të mirë që si kisha pa ndonjëherë. Që i ka bashku nga staffing, nga ekonoma që lozën, qenë ati për, për bazë materiale, nga çdo send i ka bëhe një grup. Unë besoj se nuk mund të asë kështë futat mes që të ketë një përqarja ati. Pra po thua që Silvinho ka ditur të trajtoj si që duhet, të menagjoj situatën. Gjithë si ti motivoj edhe lojtarët edhe staffet, gjitha. Të hapi ty derën për tyrën kombëtarën e Shqipërisë. Fjalë. Ajo është e kam thonë unë dhe shumë. Dhe ti ke thënë që ai të ka rilindur si futbolist. Unë kam thonë, unë kam qenë këtu, kam lozë edhe ke Partizani edhe i kanë në Hungari, Suedi, por gjithsesi ndonjëherë kur e pret ftesën nuk vjen. Nuk erdhi pra. Ti e prisi, ka, dhe për normal e kam pritur. Kur e ke pritur? Që kur e ke pritur ftesën? Që 2017 e kam pritur në ftesë. Për të luajtur me kombëtarën. Që kur kam ardhur me, kur kam pas kontakte që të vija te Partizani, e kam pritur për kombëtarën sepse edhe kur isha ke moshët e Maqedonisë, ne kemi qenë kualifikuese me moshët e Maqedonisë. Ti tani je 28, pra ke pritur 22 vjeç që pret një ftesë nga kombëtarja e Shqipërisë. 78 vjet kam pritur gjithsej, pa. Po si kam qenë edhe i vogël te moshët, do të moshët pa. Ishte momenti më i mirë. Edhe ke moshët e Maqedonisë kemi qenë një moment shumë i mirë sepse kemi qenë 8-9 shqiptar. Edhe kemi qenë kualifikuese me Izraelin, me Turqinë kështu edhe. Në ditë para se mundis për ngrumbullin marrin nga federata që eja. Po, e atë Unis-Tenishi, sepse kemi miqësore, duhet të shikojmë qalitarë se isha atë ko isha pjesë e Vardarit. Qëfar bërë në ato momente, kur mora këtë telefonat? Edhe, është normal, shumë e vështirë, tani po ta thesh gjithë vitarë të thote, kur jetin kualifikusit, ka marrë këmëtare e Maqedonisë, dhe atë moment që më kanë marrë Rediupi, telefoni kam thonë në babi direkt në Unisa, së më interesan për kualifikumat. Unisa direkt. E dëgjojmë, më së shumti këtë përgjigje nga futbollistët tanë, që edhe nëse luajnë me skuadra shumë të mira në vendet e tjera të botës, të luash me kombëtarë shqiptare është. Un kam shumë lojtarë me këndrejtë. Është ndjesi tjetër. Shumë lojtarë kam që njoh. Edhe ju më pisin gjithmonë për emocionet që tep tifozëria shqiptare. Po. Edhe më thotë nuk e di apo. Unë i them nuk mund ta përshkruajsh sepse çfarë emocioni ti jep çe kur fillon ndeshja, nxemje. Tifozët në Albania na kupton. Kemi edhe një plis për ty me çfarë thua emocionale për kontarën. Plisi i po sigurisht plisi i golit. Plisi i golit te kontarja. Ti vure plisin në atë gol. Ishte goli i parë ndaj Çekis. Që ti shënove. Unë isha në pasporte, kemi qenë Të kanë ndihmuar Blendi sa ti ishte aty. Aty me. Unë i thash Gjuje, ai e dëgjoje Gjujti. Ai Gjujti kur i thash. Tani çan do përqindje ti. Zakonisht kur se ishte shumë e vështirë në fillim edhe normal edhe Çekia sulmojke. Edhe pa kur erdhi momenti që mund ta marr topin edhe sa do pak e ngjon nga tifozët që po ngrihet zëri. Sa e kam dal topin po futa mes e Gjuj. Mu mishi kokrat.
po imagjino se çfarë presioni, përveç se adrenalin dhe presion shumë madh. Po çfarë do thotë për ty Astir të zgjidhesh ndër golat më të bukur të UEFA-s dhe të krahasojnë me holandezin Arjen Robben? Për mënyrën se si ti luan. Shumë energjik edhe pse fizik i vogël. Sikur po shikojmë Bayern Munich apo Hollandën domethënë. Me thënë drejtë normal, jam i lumtur sepse kur bën gol me kombëtarën është ndryshe, kur bën gol me ekipin është ndryshe. Me kombëtarën shef gjithë bota, gjithë me ekipin të bësh gol dhe të shohim vetëm disa shtete, po themi edhe është ndryshe, është emocion ndryshe me kombëtarën kur shënon gol, sidomos kur shënon gol ose fiton ndeshjen, tifozët shqiptarë janë. Është adrenalin më e madhe. Adrenalin më e madhe dhe çdo gjë që po shumë mirë tani detyra u përmbush. Dhe adrenalina shpërbleu gjithçka tjetër. Tani do të shkojmë në Gjermani në qershor vitin që vjen. Çfarë po pret, çfarë si ndihesh ndaj gjithë kësaj? Normal ndihem shumë mirë sepse festa e madhe normal që tani bësh një gjë shumë të mirë edhe puna si puna ka qenë gjithçka sepse kemi qenë me kontok gjithë. Ka dita e parë edhe gjithë e kemi pritën që të kualifikohemi për në Gjermani edhe ka dhe emocione besoj. Po më një ritualike në raste të tillë? Edhe mund të kesh. Që ndjek? Por emocionet janë nuk mund të menaxhesh. Çdo ndeshje ke lloj emocione sepse sidomos ndeshja me Moldavinë atje ka qenë emocion shumë i madh. Ishte shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme për ne dhe kishme një ndeshje në dorë. Edhe ata skuadër e mirë, duhet të them. Skuadra e mirë sepse po flasim për Moldavinë, kemi pas Moldavinë në Air Albanian që deri minutën 60 ka qenë vështirë më shumë. Shumë vështirë, po. Se tani gjithë kombëtarët gjithë janë motivuar, ishin ata kishin motiv për të luajtur. Po çdo skuadër do më tregu veten. Pa ti lund kundër Shqipërisë, po do më tregu se gjithë lojtarët e Shqipërisë lozin apo kampionat më të mira në botë. Këtë dohet na binte në grup. Keni zgjuar që do doja ta kishe për ball. Këta më bën gjithë kohë shpiti. Por zon, po do doja Gjermaninë ose. Gjermaninë po. Mos përmendi këto shtete të tjera, po okay, Gjermaninë që ta hapë. Gjermani Shqipëri do ishte një ndeshje shumë. E fort konsiderueshëm. Mjafton edhe. Po ta hapim ne pra. Dhe këtë Gjermani që është tani, si dieta sjer, si dieta sjer. Ishte për ballin e bukur. Unë kam thënë edhe në intervista të tjera që me këtë grup që kemi, më besoj se pa më pasi kush dhe na bjerë në i komtare shumë e fort. Isha dhe na bjerë shumë të forta që t'ju tregojmë edhe botës se kush jemi. Ta tregoni vetën, po. Që dini t'ju e gjithë njërë. Ju motivojnë skuadrat. Normal, po. Na motivojnë edhe t'ju tregojmë botës se me të vërtet që kjo komtare nuk ka qenë surprize. Kam parë shumë njerëz goca se po zgjatem, kam parë shumë njerëz që komentojnë tani nga këta komentuesit e TikTokut e YouTube-it edhe po flasin për Shqipërinë si skuadër, edhe tani gjithë po flasin me superlativa për skuadrën shqiptare, domethënë që ka habit. Po dëgohet Albania, kudo. Sepse e ka bërë grupi ka qenë këtu. Grupi ka qenë edhe me stafin e ri që ka ardhen disi e menaxhoi gjithë situatën e stafit. Gjithë situatën bashkoi lojtarët nga dita e parë, me të thënë drejtën. Nuk e di ça si e bëri se s'kishme as shumë kohë që njihemi mes vetes. Disa lojtarë kanë qenë që hera e parë edhe normal. Edhe nuk njihen ndoshta nuk njihen shumë edhe nuk kemi shumë shoqëri nga çuna të kombëtarës. Unë jam me Seferin ç'dimi 11. Jeni shok të ngushtë. Po kemi qenë kombëtare bash Maqedonisë. Kemi qenë me moshat e Maqedonisë. Edhe Ramadani kam njohën ke Partizani. Kur ikë Ramadani erdha unë edhe aty kemi fillu bisedim pas Ramadanit. Tani ku shkoni juve? Jeni me shok dhome kur flini në hotelet? Po, me kë bie. Zakonisht rionë me Seferin. Me Seferin. Jeni me shok. Atë ka shok më shumë po. Jo, s'ka lidhje, jo po. Gërhet Seferin. Jo, jo, jo. Zakonisht ndryshojmë. Jo, jo. Zgërhet. Kush gërhet deri jashtë vllai? Ja si po. Kush gërhet me skuqe? Se bëj gjithë atë rrugë vllai dhe gërhet atë tjetri. Paktën të flëm, të mbledhim të kokën. Po, ja si duket. Ne nga jashtë shohim që ju keni bërë një loj fantastike në grup, edhe duket që më së miri e ndihmoni njëri tjetrin, dhe nuk jeni po themi ato njerëzit protagonist, pra që të dalë vetëm unë edhe të bëjë unë dalimin. Ndërko, është qëllës për këtë skuadër. Për para lojës, ju me njëri tjetrin, çfarë bëni? Do më të si motivoni njëri tjetrin, si e frymëzoni njëri tjetrin? Që kur apo jeni jemi gjithë fokusum në gjithë në tuaj. Ditën e që vjen ndeshja, që mëngjes jemi gjithë fokusum se s'bëhet fjalë ajo sepse lonti ndaj kombëtarëve është shumë mira dhe do të jesh i fokusuar në çdo aspekt. Edhe normal fokusohemi nga çdo gjë sepse nuk e ke shumë vështirë të fitosh po ti jesh vetëm ti ose them vetë unë duhet të bëj gol, nuk më intereson për lojtarët e tjerë. Unë do të luaj për vetë, ta tregoj vetëm time. Mundur, po. Mund të ja dalësh ndoshta në ndeshje. Po nuk mund të dalësh gjithmonë.
Edhe unë mendoj se grupi që ka bë që ndihmojmë njëri tjetrin edhe në fushë, edhe është fushë që rinë. Ajo është fitoria më e madhe. Ajo është grupi që ti ke sukses. Absolutisht. Unë mendoj se mund të jesh edhe Messi, mund të jesh edhe Ronaldo, ose po ti jesh vetëm do kesh sukses, po nuk do kesh vëzhgimsi ndoshta. Edhe Messi dhe Ronaldo udhëheqin në skuadrat e tyre. Kemi parë që dështojnë në lojrat në ndeshjet caktuara se s'kan suport. Çdo lojtare pa. Po më thënë se grupi e bën ata që ke sukses. Jam kurioz të di pak për sepse ti je një person relativisht i ri, po themi. Ke pas me Partizanin, po disa njerëz ndoshta s'njohin. Për se si ti je takuar me futbollin? Edhe ku ka lindur ky pasioni yt për talentin gjithashtu? Si e zbuluar ti si një futbollist? Unë më thënë mbapi ka pas lozën futbol, edhe në moshën 7 vjeçare unë pata fillu hapat e para si në lagje edhe kështu. Edhe babi më ka pa edhe thike që kishon ka talent, edhe do e provoj edhe pastaj u fut e isha te shkolla e Vardarit, po me thënë drejtën te kur u futa te shkolla Vardar nuk kishin akton që pranojnë lojtar të tjerë. Edhe isha vetëm si kështu vetëm për stërvitje edhe aty pas 3-4 ditëve filloi edhe treneri të më pëlqente shumë edhe më tha, "Ok, ti do rish sepse me të vërtetë je." Edhe filloi shkolla kështu. Që 7 vjeç pra. Që 7 vjeç që kanë filluar. Jesir, po i vogël ke patur ëndër të luash për një ekip ndërkombëtar? Unë ëndër kam pas gjithmonë vetëm kombëtar. Vetëm kombëtar është kombëtar. Ëndër të luam, bravo. Unë s'kam pas asnjë ekip, ndosh. Ok, mund si femëri mund të kesh ekipa që dëshiron Barcelona ose Real se ekipa të ndoja, po. Por kombëtar është ka qenën besnike kombëtarës. Shumë mirë, edhe ëndra jote është bërë realitet. Tani mirë. Po ti tani do të mbyllësh, do të vish në Evropë, pra, së shpejti do të vish në Evropë. Ky është plani yt i karrierës, shpresoj, po. Do mbyllësh këtë kohë në Kore, që ka qenë e bukur, po jo pavuajtje, po themi. Është shumë vojë valla. Një kulturë komplet tjetër, ushqime të tjera, si ka qenë përvoja koreane? Sidomos 3-4 muaj të para është shumë vështirë. Ushqimi, gjua, çdo gjë, futbolli e ke shumë vështirë sepse nuk jeti në Evropë. Është kulturë tjetër, kulturë tjetër, edhe njerëzit janë shumë ndryshe. Po më pse unë ndeshë, siç e thash para emisionit, edhe ndeshë kur lozim kemi humbën, edhe futemi brenda unë si shqiptarët gjithë nervoz edhe si ka mundsi tani hopim ndeshë dhe shoh ato të çeshën edhe mos flisni mos sepse nuk është mirë se kemi up ndeshën tani. Po, pse do të thuash që ata janë shumë pozitivë. Ata janë shumë të lumtur. A fiton ndeshën, a hum ndeshën, është njësoj. Edhe mu miki media i thash, ç'a çeshi këtë? Se si më mësonë? Ja si po me ushimin si ja bën andaj? Ka janë disa. Apo merr ushime vetë në valixhe. Ja, ka zakonisht ato që na bën bukën te klubi. Ne që jemi nga jesh na bën ushime që dëm nga Evropa. Edhe ka restorante normal të Evropës, po. Se me Koran, që me ushim Koran nuk ka shansë. Ja, shumë vështirë, shumë. Nisha krepi. Jemi mësuar ndryshe. Kam parë që je i lidhur, kam parë në Instagramin tënd para ca kohësh. Sa bukur për Instagram. Kalove nga golat në fushë, golat në jetë. Kam parë për shkakun që ka postuar me motrën. Me motrën tënde, pra si është lidhja jote me familjen? Kam parë që je një njerëz që ke lidhje të forta me familjen tënde. Me të drejtën, çik kur kam filluar futbollin. Mbështetja ka qenë vetëm familja. Edhe kur era ke Partizani edhe diçka vetëm familja ka qenë mbështetja e parë, askush tjetër. Edhe tash më ndalin shumë njerëz të Jasiri, kështu Jasiri ashtu, po mbështetjen askush s'ma ka dhënë. E kam marrë vetë ata që kam dashur edhe në ndeshje edhe në stërvitje, ju kam treguar gjithve se jam për këtë punë edhe për këtë që duhet ata që duhet do e marr. Edhe mbështetja nuk përveç familjes nuk ka normal. Tani kam edhe shok që njoft që nga femëria që jemi bashkë dhe normal, edhe ato sa do pak janë aty, më kanë ndihmuar. Edhe me familjen është ndryshe sepse çdo ditë flasesh, sidomos motra gjithë edhe. Ja si po më qen se jemi te këto lidhje dhe Blendi e preku pak Irak, kshu kapi veshin mbrapsht për po ta themun troç. Thuat që futbollistët martohen herët. E ke parasysh? Po se martohen herët. Po do të pyes, po prit mos e s'ka mbaruar pyetja. Po pret kohën e dur. Po prit më Jasir. Po bën gol tani shpejt prit. Martohen herët, kush pak. I bëjnë ato fëmijë herët që të luajnë pastaj futboll të qetë. Cristiano Ronaldo. Para shef mami, prandaj skuqe. Prit. Po mami ka qeftë të martohet pse? Dhe dëgjoj futbollist shqiptar që ka luajtur jashtë apo jetën jashtë i duan nuset shqiptare. Tani do më japësh dy përgjigje për këtë gjë? Do martohesh së shpejti dhe nuset do shqiptare apo unë kam si thonë ata? Çfarë ke thonë ma thuaj tani? Unë dua vetëm shqiptare, nuk dua vetëm shqiptare.
Po do martohesh herët, kemi ndonjë gjë në tavë në fund? Ndoshta, nuk e di. Ndoshta. Ndoshta. Ç'do thotë kë? Kemi ndonjë unazë? Do të jashtë. Do të kishe një familje të madhe me shumë fëmijë? Isha gjë. Pastaj pa. Pa. O ja, si për na jepi për gjitha, besoj, po, besoj se tani, po, besoj se po, se tani nuk kjo i dit asjesat. Kjo bota është gati për martesë Jasir, apo? Pa, gati, po gati. Të i sash. Më të këtë problem fustanin, pëse nuk e propozon për tja. Ashtë dashuruar, pra po thot, ka shoqin e vetë edhe, ndoshta do të martojnë. Kemi disa gjera që duhet akoma me bërë. Shumë mirë, shumë mirë. Je duhet shokë edhe karierë, nuk mund të shtani direkt. Unë i kam thonë, do presim edhe pak edhe shumë. Oh, e dorë. Fitoj mirë që ka dhënë. Fitoj te kabinetin evropian edhe pastaj do të. E kupa pastaj vjen një fest tjetër. Ja si është kënaqësi që të kishim këtu. Ju urojmë të gjithë juve si grup të kombëtare shqiptare nga i pari tek i fundit. Një përvojë të mrekullueshme në Gjermani, do të mbagni me vete edhe zemrat e gjithë shqiptarisë. Kudo. Është sigurt do ketë shumë shqiptarë atje. Shumë prej nesh do të vinë atje që t'ju mbështesim edhe në stadium, edhe në rrugë, edhe kudo tjetër, po ta dini që e kemi me zemër këtë punë dhe jemi me juve në çdo atë. Faleminderit për golat. Faleminderit edhe unë. Faleminderit edhe gjithmonë. Unë di që me këtë grup do bëjmë edhe gjërat më dhe në Gjermani. Jam shumë që ti bëjmë të lumtur gjithë tifozët. Unë jam shpres mirë shumë. Është vështirë. Sidomos ekonomia në Shqipëri edhe. Edhe një faleminderit shumë të madhe për lojën, për gjithë lojën që ke bërë ti, po edhe gjithë shokët e skuadrës, edhe faleminderit për emocionet dhe ndonjëherë duket sikur tregohemi, po jo, nuk ka lidhje me dancin. Duket ndonjëherë sikur i përkrahen vetëm kur fitojnë ose kur ja dalin, por në fakt ne jemi gjithmonë krenarë për kombëtarin shqiptar. Gjë më e bukur është që futbolli realisht i bashkon njerëzit, jo vetëm çunat, po. Sa ishte ky mendim që zakonisht edhe kur humbesh tifozët dajnë. Absolutisht. Ndoshta mund të jenë pak të mërzitur nga rezultati ose normale, po ju bëni video me break. A do të thotë kështu? E kupton kur sfitonin? Ja nuk lejon të merr karton pastaj. E kanë parë ato jetën e jetën atje. Kthehemi pas pak më shumë Jasir Hasani i kombëtarit të Shqipërisë ishte me ne.